Fakt mua nuk më duket një reagim radikal josh, diametralisht i kundër, sepse në fakt është reagimi dur që dhe duhet vinte në këtë moment pas prezantimit të draftin nga grupi menaxhues, një draft i cili në thelb të saj dhe në përbërje të veti pra e ka idenë e krijimit të një Republike Serbe brenda Republikës Kosovës, që do të thotë është komplet kundër kushtetutës e Republikës sonë dhe në shpërputje me se cilin do legjë në fuqi në Republikën e Kosovës. Reagimi kryeministrit Kurti është reagimi i sakt në momentin e duhur, pra për të bërë me dije qoftë grupit menaxhues që bëri prezantimin e këtij drafti, qoftë ndërmjetësuesve të Bashkimit Evropian, që Republika e Kosovës nuk mundet asesi të ndërtoj dialog mbi një draft të tillë me një përmbajtje të tillë që është absolutisht e papranueshme për Republikën e Kosovës. Dhe para se të vijmë deri tek momenti pra kur prezantohet drafti nga ana e grupit menaxhues, në takimin e para këtij takimi në mes të krye negociatorëve, ka ardhur një dakordim që ka jetë si propozimi krye negociatorit që e përfaqëson Republikën e Kosovës pra zotri Besnik Bislimi, i cili ka prezantuar 5 kritere për të cilat është pajtuar edhe vetë Lajçak, dhe janë të akorduar që në qoftë se ky draft bie ndesh me këto 5 kritere cilat po i prezantojnë Republika e Kosovës dhe po kërkon që të merren parasysh për të pas mundësi të dialoguar në këtë draft, pra nëse drafti shkel ndonjërin prej këtyre kritereve, atëherë si i till ky draft do të jetë i papranueshëm, do të refuzohet dhe nuk do të ketë mundësi të dialoguar mbi një bazë të tillë të draftit. Ky draft jo që ka rënë ndesh me ato 5 kritere, por për te atyre 5 kritereve ka shkelur çdo parim të mundshëm që pala kosovare ka në këtë dialog, dhe si i tillë është refuzuar dhe nuk është pranuar, dhe sigurisht që ne nuk jemi asnjëherë të gatshëm të vazhdojmë të dialogojmë mbi një draft të tillë.